Prandaj kjo termin i njëanshëm e artikulon vetëm politika dhe majoranca atje në Kosovë? Pikërisht, pra. Pikërisht këtu, sepse shqipe këtu është të luftuar të krijohet një patriotizëm kundër ndërkombëtarëve. Do të thotë, sot ishte më largë poshtë një deputet si ishte morën me Fail Bajçinovci bashkë me dy shka ishin ata për krasë ti, dhe thëshim, ne imi shtetë sovran, ne nuk marim vesh për Amerike, në lutem. Këto janë nëzitja patriotizmit anti-amerikan për të përsiguruar në i vot, apo në i interes, apo në i destruktivitet që ka tjetër. Por, nësë një herë, nuk determinohet politika amerikanën nga reagimet e disa kryeministrave të vegjel, apo analistat të vegjel, apo qytetarëve të frustru, që nuk gjykojnë me arsye, por me emocionet që nëziten nga propaganda. E rëndësishme është se Kosova ka pas një proces politik të mbështetur nga SBA dhe me administratën Trump kemi artë një marveshje, që quhet marveshja Washingtonit, dhe e cila ka qenë e vetëmja rrugë dalje e Kosovës nga ngjarje politike që e destruktuar gjithmonë Serbia po interesat ruse e tjera për rajonin. Dhe marveshja Washingtonit që u detyruat, unë e shkrua dhe nga pala serbe, edhe kosovare, determinante të gjitha ato aspekte që e përgadisin Kosovën të hesë si shteti pavarur, duke përfshi ujmanin, qeshtin e ujtibit, e kurullurën, në shabodion e atje autostradat, qeshtin e trepqës e të tjera. Pra, në një farforme, linjat aerore, linjat toksore, e kurullurën, të gjitha i kishte brenda. E kishte trajturat në të botë edhe qeshtin e ati mini shëngenit që promovonin qeveria Beogradit e Tiranës, por gjithmonë në prizmin e garancës amerikane dhe Kosova pan e parabartë në këtë dimension. Pra, ajo është farë pritjet. Ne kemi pas arritur një zgjidhje politike të statusit Kosovës me pavarësinë dhe ishim në implementimin apo në arritjen e marrëveshjeve teknike që kanë qëllim normalizimin e këtyre raporteve për të ardhur deri te një fund ku do të kemi një njohje të ndërsjellë. Dhe pikërisht në këtë fazë kur u bë marrëveshja Washingtonit, erdhi një qeveri e cila refuzoi zbatimin e saj, refuzoi edhe marrëveshjen all in one të Bruxellesit që ishte burim apo source e kësaj marrëveshjes së Washingtonit dhe bëri një lobim të jashtëzakonshëm në Gjermani dhe Francë që çështën e Kosovës ta ishte nga diplomacia amerikane agjenda tyre dhe ta sjellën në agjendën e Bashkimit Evropian. Dhe për kaq vite sa jemi në këtë fazë të ndërmjetësimit Bashkimit Evropian, barazimi është dështim total i Bashkimit Evropian në stabilizimin e çështjes së Kosovës apo zgjidhjen e saj. Dhe bile jo vetëm që është dështim, nuk ka arrit normalizimi, por është deviju komplet nga marveshja me njojnë, si s'ka qenë all in one me njojnë, dhe kemi kaluni një marveshje të hapur, kur s'diskutuat ma qeshtja statusit Kosovë dhe njojnë nga Serbia, dhe jo është heqë edhe si kush për 10 vite, dhe flasim për që terma teknik, e këto në kanë stilu, deri aty sa sot, plani franko-gjerman, me qeshtjen e vetmenazimit, dhe statusin e objekte religjuse, statutin e zajednicës promovon një autonomi teritoriale politike, apo një pushtet paralel, rezultatet e pare i ka dhonë me pasaportën paralele për qytetarët, kosovarët, komuniteteve tjera që merët në Beograd, në zgjyren për Kosovën, dhe fundit e këtë departmentin ligjor, i cili në një marveshë me Ulixin, sepse Serbia nuk e njefë Kosovën, marveshën për ekstradim të kërkuarve ka me Ulixin, mundet nesër, mund që kam një padi penale nga Serbia dhe një vendim gjysësor munges, të kërkojnë nga Ulixin dhe të më dërgojnë Beograd pa pyetur Kosovës, sepse është organi Bashkimit Evropian. Pra, kjo është rruga e stërkequr, çfarë pres? Shpresa është se zoti Trump do të jetë konsistent, kjo që e thash dallimin mes presidentit amerikan dhe administratës, konsistenca në qëndrimet dhe vendimet e tyre. Dhe unë presë që zoti Trump të rikthehet zbatimit të marrëveshjes e cila është e nënshkruar, për dallim të këtyre që janë arritur nga ndërmjetësimi i Bashkimit Evropian në 23-ën, pra të orit edhe Brukselit, të cilat nuk janë të ratifikuara as në kuvend dhe s'kan kaluar procesin kushtetues të ratifikimit, e që në të drejtën penale ndërkombëtar përbojnë dhe për penale bile ato të tradhtisë. Prandaj unë besoj se këto do të ndalen dhe procesi do të kthehet normalitetit dhe implementimit të marrëveshjeve që normalizojnë raportin gjithmonë me epilogun e njëjës së ndërcjellë. E qartë, zoti Berisha, edhe një detaj të fundit të sa i përket, mund të themi, njoftoja apo një krizë të raporteve Osmani Kurti në raport me ndërkombëtarët, kryesisht me SBA-n. Ka qenë vërtet qasje që kanë patur ndaj këtij faktori mik, shumë të rëndësishëm në, mund të themi, në shtet formimin e Kosovës, fakti që ata u distancuan për një periudhë dhe kanë pas edhe, mund të themi, një gjuhë apo një artikulim pak më të ftohtë? Ju lutem. Ne nuk guxojmë të bëjmë overlap për mbijem procesin politik dhe të shohim sot si reagojnë njëri apo tjetri, duke i determinuar qëndrimet e tyre pavarësisht prej zhvillimeve në SBA. Unë e kam thënë, po ti referoni edhe para një viti e dyje,
se Albin Kurti do ta maturoj procesin politik dhe implementimin e detyrimit që ka marrë, varësisht nga zhvillimet në SBA. Ndrimi ideologjik atje, krimi i forcave konservatore, të cilat i mbrojnë dhe promovojnë të vlera edhe në territorin tonë, e një duhet ta kemi qartë. As Kosova, bota shqiptare, as të Ballkani dhe as Evropa s'mund të jenë as liberal demokratike për shkak se jemi popuj raca të lashta që kemi trashëgimi kulturore dhe historike dhe munduhemi të rrujmë dhe të promovojmë ato ose të prezantohemi me ato vlera. Prandaj jemi popuj konservator dhe në qeveri e tillë në SBA do të promovojmë dhe mbështesë të vlera. E qartë. Këta të dy, rivalitetin që po shfaqin tani e kanë fiktiv. Këta janë në një agjendë. Sepse të gjitha këto marrëveshje që i kanë arritur deri tash, që dëmtojnë interesin strategjik shtetit Kosovë, suverenitetin mbi territor dhe integritetin territorial, a suverenitetin politik është fjala, atëherë tregojnë se këta e bëjnë këtë për lojë dhe për të mbrojtur interesa individuale të ngushta. Albin Kurti nifet për djegjen e kuadrave që i përdor dhe i hedh, e tillë është edhe Vjosa Osmani e cila për shkak të revanshit ndaj LDK-s u fut këtu, mori votat e LVV-s, pra partisë, jo vota personale, dhe qeverisi si presidente për shkak kurzimeve në koalicion. Mirë po, në qëndrime, në politik bërje, kanë qenë në agjend të përbashkët, sepse gjitha marrëveshjet që janë arritur deri më tash, ka qenë djevni presidenti, ka qenë presidenti i Kinës, po Kosovës. Dhe pse s'ka reaguar në kohë të ndalë ato, pa dhënë efektin detyrues tani ndaj Kosovës. E qartë. Tani jemi në rrezikun se edhe një administratë në Amerikë në koordinimin me Bashkimin Evropian të ti kërkohet se të zbatojë detyrimet e Kosova. Mund t'ia kërkojë Serbia. E mos harroni se në pjesën e gjeostrategjisë amerikane është pjesë edhe Serbia, bile një shtet hegemon në aspektin ekonomik dhe ushtarak në Ballkanin Perëndimor. E qartë.